Të dhënat e organizatës ndërkombëtare të punës raportojnë shifra të larta të të rinjve me arsim të lartë në vendin tonë që janë të papunë e që shkon në rreth 70%. Këto shifra janë më të larta në rajon, ku numri të rinjve me arsim të lartë të papunësuar arrin në 20%. Ina Jaçe, 29 vjeç, me profesion infermiere, tregon se para se të punësohet ka hasur vështirësi dhe se 3 vite me radhë ka punuar vullnetarisht. Nuk do të thot që unë, kur këthe kohën mbrapa, them nuk kam pasur sfida, nuk kam pasur momente ku do thoja do e lës, do vazhdojmë. Qëse e doni një profesion ose e doni atë që bëni, duhet punoni fort dhe zakonisht në fillim duhet sakrifikojmë apo jo, për të arritur aty ku duhem. Ina Jaçe, që aktualisht është zëvendës presidente e Shoqatës Infermierve, thotë se zgjedhja e degës universitare duhet të jetë orientuar nga jo çfarë kërkon tregu i punës. Ta studioj më mirë tregun e punës në mënyrë që të shohin ku ka hapësira dhe ku kanë ata mundësi që të futen dhe të punojnë fort. Ndërsa qytetarë të ndryshëm shprehen se ekziston një hendek mes arsimuarve dhe tregu të punës, sipas tyre, të rinjt duhet të orientohen drejt degëve profesionale. Duhet të orientohen drejt degëve profesionale. Në qovë se nuk arrinë në profesionin tyre, pun ka ndërtimi sa të duhesht. Punoj ndërtim, djemë të rian dhe vazhja të reja, duhen rehatlikun, kjo është sekreti.